Faleminderit, profesor, për fjalën në nisje të këtij simpoziumi. Më lejoni njëherë që t'i shpreh falënderimet institucionit të Ministrisë së Drejtësisë për prezencën e tij sot në këtë simpozium shkencor, e në mënyrë të veçantë zëvendësministres, zonjës Elona Hoxha, me cilën kam nderin dhe kënaqësinë t'i jap fjalën përshëndetëse. Të nderuar profesorë dhe studiues, të nderuar pjesëmarrës dhe organizatorë. Është kënaqësi sot të jem pjesë e kësaj konference shkencore, e cila trajton një nga sfidat më të rëndësishme të kohës sonë, raportin ndërmjet traditës juridike, modernizimit institucional dhe inteligjencës artificiale, veçanërisht kjo në funksion të sistemit të drejtësisë. Historia e së drejtës shqiptare dëshmon se drejtësia nuk ka qenë thjesht një mekanizëm formal normash, por një element themelor i organizimit shoqëror dhe i ruajtjes së rendit komunitar. E drejta zakonore shqiptare, e mishëruar në mënyrë emblematike në kanun, për shekuj me radhë funksionoi si një sistem juridik autonom dhe koherent, duke rregulluar marrëdhëniet familjare, pronësore, shoqërore, në mungesë të institucioneve shtetërore moderne. Në këtë traditë juridike, drejtësia mbështetej jo vetëm mbi autoritetin e normës, por mbi legjitimitetin moral të komunitetit. Në thelb të këtij sistemi qëndronte ruajtja e harmonisë sociale dhe rikthimi i ekuilibrit ndërmjet individit dhe komunitetit. Megjithatë, ndërtimi i shtetit modern shqiptar kërkoi një transformim të domosdoshëm institucional dhe juridik. Reformat e ndërmarra gjatë periudhës së monarkisë zogiste shënuan kalimin drejt një sistemi juridik të centralizuar laik dhe të harmonizuar me modelet juridike evropiane. Kodifikimi i së drejtës, veçanërisht me Kodin Civil të 29-ës, sipas frymës së modelit francez, krijoi bazat e një rendi juridik modern, të unifikuar dhe të orientuar drejt garantimit të barazisë para ligjit dhe sigurisë juridike. Sot përballemi me një tjetër etapë transformimi, ndoshta po aq të rëndësishme sa procesi historik i modernizimit të shtetit, revolucionin teknologjik të inteligjencës artificiale. Inteligjenca artificiale po ndryshon në mënyrë të thellë mënyrën se si konceptohen dhe ushtrohen profesionet. Sistemet algoritme po përdoren gjithnjë e më shumë për kërkim juridik, analizë jurisprudence, hartim dokumentash apo dhe menaxhim çështjesh, madje edhe për modele parashikuese në procese vendimmarrëse. Ky zhvillim sjell rritje të efikasitetit, reduktim të kostove dhe përshpejtim të proceseve procedurale. Por transformimi që po përjetojmë nuk është vetëm teknik, ai është thelbësisht filozofik dhe institucional. Pyetja që shtrohet sot është më e thellë sesa thjesht përdorimi i teknologjisë në drejtësi. A po kalojmë gradualisht nga një drejtësi e mbështetur mbi arsyetimin njerëzor, përvojën dhe ndërgjegjen juridike, drejt një drejtësie të ndërmjetësuar nga inteligjenca artificiale? Kjo pyetje prek vetë esencën e së drejtës. Në një kohë kur teknologjia premton automatizim dhe efikasitet maksimal, ekziston rreziku që drejtësia të reduktohet në një proces teknik të përpunimit të të dhënave, duke humbur dimensionin e saj njerëzor, etik dhe social. Drejtësia nuk mund të kuptohet vetëm si prodhim vendimesh. Ajo lidhet me besimin e publikut, me perceptimin e paanshmërisë dhe me garantimin e dinjitetit njerëzor në çdo procedurë. Nga ana tjetër, inteligjenca artificiale ofron potencial real për zgjerimin e aksesit në drejtësi. Përmes platformave digjitale, automatizimit procedural dhe sistemeve inteligjente të informacionit juridik, qytetarët mund të kenë akses më të shpejtë, më transparent dhe ekonomik ndaj shërbimeve juridike. Në veçanti, për shtetet me sisteme gjyqësore të mbingarkuara, teknologjia mund të kontribuojë në reduktimin e vonesave procedurale dhe në rritjen e efikasitetit institucional. Megjithatë, duhet të biem dakord se efikasiteti nuk mund të jetë kurrë një vlerë superiore ndaj drejtësisë. Pikërisht për këtë arsye, ruajtja e garancive procedurale merr sot një rëndësi dhe më të madhe. Përdorimi i inteligjencës artificiale duhet të respektojë në mënyrë të pakushtëzuar të drejtën për një proces të rregullt ligjor, të drejtën për mbrojtje efektive, transparencën dhe arsyetimin e vendimmarrjes, barazinë e palëve para ligjit, si dhe të drejtën për t'u gjykuar nga një autoritet i pavarur dhe i paanshëm. Prandaj sfidat që kemi përpara nuk janë vetëm teknologjike, por thelbësisht juridike dhe kushtetuese, duke kërkuar një qasje të matur dhe të balancuar. Teknologjia duhet të mbetet një instrument në funksion të drejtësisë dhe jo një mekanizëm që zëvendëson thelbin e saj. Në këtë kontekst, roli i shtetit dhe institucioneve publike është vendimtar për të garantuar standarde të qarta etike dhe juridike për përdorimin e inteligjencës artificiale, të sigurojë transparencën algoritmike dhe llogaridhënien institucionale, të garantojë mbrojtjen e të dhënave personale dhe privatësinë, si dhe të ruajë rolin qendror të gjykimit njerëzor në procesin e drejtësisë. Tradita juridike shqiptare, pavarësisht evoluimit historik të saj, na kujton një të vërtetë themelore: drejtësia nuk ndërtohet vetëm mbi norma dhe procedura, por mbi besimin publik, përgjegjësinë morale dhe legjitimitetin institucional. Ky është një mësim që mbetet po aq aktual edhe në epokën e sotme. Le ta shfrytëzojmë këtë moment transformimi jo vetëm për të zëvendësuar dinjitetin njerëzor të drejtësisë, por për ta fuqizuar atë, në mënyrë që sistemi ynë juridik të bëhet më efikas, më transparent, më i aksesueshëm dhe më i drejtë, duke ruajtur njëkohësisht vlerat themelore mbi të cilat ndërtohet shteti i së drejtës. Ju faleminderit për ftesën dhe ju uroj punime të mbara! Ju faleminderit për fjalën, zonja.